përshëndetje. Përshëndetje edhe për juve. Shpresoj që nuk po ju pengoj fillimisht. Jo, hiç pa problem, jemi tek këto. Po, jemi tek kurizi, në fakt po rruga poshtë po punohet. Ka ndonjë afat, ka një ankesë të madhe në fakt bizneseve që kanë mbetur pa çasje. A është menduar për ndonjë mënyrë alternative? Ideja është për pjesën e nënkalimit Dardania, po, te ora. Po, pikrisht. Është, po, është pjesë e drejtërisë transformimit, nuk është me drejtërinë e investimeve. A është bërë në tjetër, e keni bërë një tjetër drejtëri atje? Është drejtëria e transformimit i ka marrë projektet që janë të drejtërive të tjera. Kush është drejtori tjetër? Është Ilir Morseli, profesor Ilir Morseli. Se nuk e pas na... Ne i ka humbër adresën pak që e ta... Me këtë... Gati që një vjetë. E kemi... Okej, mirë. Po, si mund t'ju bëhet, nuk ka ndonjë, mirë, do të flas me drejtorin atje, se nuk e di që nëse keni informacion. Po, tash nuk e di në çfarë formë është të zhvillu, sepse nuk është pjesë e drejtorisë tonë dhe nuk jam i kyçë në problemet cilat janë në atë projekt, për këtë arsye edhe nuk se di sa kisha mujtë mjë një mund këtë më farë përgjigje. Ndërko, a kemi ndonjë plan si të bëhet kjo adresimi i çështjes e kolektorit tek rruga B? Ka një pjesë të kolektorit të ujrave atmosferik, në fakt që është i përzien me rrjetin e me kanalizimin, me rrjetin e ujrave të zeza. Ne jemi duke i ndo në pjesën e punimeve që cilat janë duke u bo në pjesën e rrugës B, po ashtu i kemi ndo dhe në pjesën e rrugës A, do më dhe në cilat kolektorit atmosferik këtu i se dikon 70% është përmbyllë, edhe normalisht kur të lidhen këto ndonë kolektori atmosferik prej kanalizimit fekale dhe ka një ndarje totale, po prej informatave që i kam nuk është që është në pjesën e se për me i përzim sepse ekzistan rjeti kolektorit atmosferik dhe fekal. Kretë kjo përzirje ka ndodhë të rrethrotullimi i rrugës B të poshtë, cilën na vetëm jemi duke nda dhe për këtë arsye nuk ka ndonjë shqetësim. A dhe ishin ato punimet që po ndodhin tash është për këtë apo aty tek pikrisht tek rrethrotullimi maksi 24 orë që i themi ne. Po, në pjesën e poshtë në pjesën e rrethrotullimit të rruga B që hyn te Marrëm Feza. A qartë, atje poshtë. Punimet për këtë arsye po. Mirë, dhe kjo më në fund do të ndodhë ndarja, nuk do të jetë më. A duhet shkoj gjithë rrugën B? A duhet shkoj për lart gjithë rrugën B? A duhet ketë punime të lehtë? Jo, ideja është që kolektori atmosferik edhe fekal është i ndom rrugën B. Domthonë të naltë. Realisht ato ekziston një gëp i vjetër i viteve 70-a, i cili kur është ndërtu rruga B ka mbetë ekzistues në pjesën e poshtme, e të cilin ne do ta, si më thonë, do ta blokojmë në vazhdim të rrugës B dhe nuk do ta lejojmë me vazhdu të poshtë, po natë gëp i cili është dikon 4 metra gjysë ose 5, aty janë kyçë objektet banesore të rrugës B dhe këtu është një telashe nga njerë kur kemi, si me thonë, pengesa në kolektor ose i vërshojnë po drumet e objekteve në rrugën B. Ndërsa ne ku jemi duke ndërhy, normalisht gjitha këto do të eliminohen dhe do të vazhdojmë me ndarjen që është nuk diskutohet ndarja kanalizimit fekal për atmosferik. Qartë, kuptova. Do të bisedojmë herave tjera për më shumë detaje. Drejtor, faleminderit shumë për gatishmërinë. Ishte drejtori investimeve kapitale në komunën e Prishtinës, Kana Xhaferi. Më thotë që drejtori transformimeve ka një drejtori tre. A ma thrisni drejtorin e transformimeve? Kush është Ilir Mulseli? Kemi numrin?